Pjesa e dytë me topin e parë të nisur nga Mysafirët. 21:41 minutat e golit për Llapin Krucefitaj të 17-të. Fillimisht kalojnë edhe për si skuadrën e Liris, vetëm sa po shtohen të pranishmit këtu në përparim Thaçi. Numri konsiderueshëm i tifozëve tani janë këtu në stadiumin e qytetit. Ta përcjellur këtë përballje ndoshta më interesantën të kësaj faze në Kupën e Kosovës, marr parasysh faktin që Liria eliminoi dritën e kaluar, duke shkaktuar bepasit të dorës e parë, trimërër Selimi, vjen arkimi ti, e kraun e djatë është Progni që e kthe në zonë Fazliu, nisë në mënyrën më të mirë pjesa e dytë për Llapin, vetëm